Jo, për një me, që ka the Sinanin? Ministrë Sinanin? Që ka ministrë Sinanin? Gazetare për thu vetit e se din. Ministrë Sinanin i kanë gjetë së do fëmi një lëmë, me një plomë në shpinë edhe i thertë në fytë. Qështje Vesa? Unë e mirë së ferte? Vesa ka në qa shumë rëndësi për Ministrë Sinanin. Lutë në apërë. Ministrë Sinanin i kanë gjetë me një plomë në shpinë edhe i thertë në fytë. Ullu, për Ministrë Sinanin, lutë në apërë. Vesa, me një plomë në shpinë edhe... Vesa? Vesa? Vesa?